Këngëtarja shqiptare konfirmoi shtatzanin, surprizon vajzën në 5 vjetorin e lindjes zbulon gjinin e foshnjës së dytë. Nuk ka asnjë dyshim, Xhensila Myrtezaj do të bëhet nën për herë të dytë. Në 5 vjetorin e vajzës së saj Ajka ka zbuluar gjinin e fëmijës, së bashku me Best Kallakun dhe Ajkën, hapën kutin e madhe me anë të së cilës zbuluan edhe se në familjen e tyre do të shtohet një djalë. Shumë shpesh është përfolur se këngëtarja ishte në pritje të ëmbël, por vetë Xhensila i mohonte vazhdimisht, por me sa duket, pas ka zgjedhur këtë ditë veçantë për ta bërë publike.